Në dy qendrat e mjekësisë familjare në Prishtinë, atë në qendër të Prishtinës dhe në lagjën Bregu i Diellit, janë instaluar ashensorët për pacient, rampa hidraulike për pacientët me karroca invalidësh, laboratorët kimik dhe sistemin digital të pritjes. Kryetari Komunës së Prishtinës, Shpend Ameti, këto investime quajti realizimi premtimeve të dhëna më parë, duke cilësuar shërbimin shëndetësor në Prishtinë si më të miri në Kosovë. Unë sot jam i lumtur sepse po realizojmë edhe një premtim, ajo është i ashensorit në qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Do me thonë, ta shëtutje, duke marë parasysh që një pjesë të shërbimeve i kemi në katën e tretë, si për shembull internoja, ku vizitor apo pacient janë zakonisht njerëzit të moshuar, tashmë kanë mundësinë që mos të hypin shkallëve për ta përdorin ashensorin, në shprehje të parë që kemi ashensor në qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Ndërsa drejtori i shëndetësisë në komunën e Prishtinës, Arben Vitia, tha se këto investime janë bërë si rezultat i kërkesave të punëtorëve mjekësor në këto dy qendra të mjekësisë familjare. Punëtorë shëndetësori kanë shprehur nevojat dhe kërkesat karshi edhe kushteve më të mira për punë, për mikry shërbimet më mirë, po edhe karshi nevojave të qytetarve. Dhe gjitha këto kërkesa janë marë parasysh dhe me një grup punus që kemi bëa që njërë të mrekullushme i kanë menagju e punë, realisht sot kemi ardhë në një fazë të përfundimit sa i përket të infrastrukturës, përmisimit të infrastrukturës mrenda kujdesit parsor shëndetësor. Ahmeti dhe Vitia vizituan edhe qendrën e studentëve të Universitetit të Prishtinës, ku takuan me drejtorin e kësaj qendre, Fatmir Sfishta. Ata shpalosën planin për rifunksionalizimin e qendrës ambulantore në qendrën e studentëve, që do të ofroj shërbime shëndetësore për studentët. Tash edhe në diskutime që kemi pas me Organizatën Botërore të Shëndetësisë dhe me UNFPA-n, kemi diskutuar për mundësinë e hapjes së kësaj shërbimi ambulantor, në vendin ku ka qenë përpara, ndërsa me drejtorin sot e diskutuam pak edhe logjistikën, sepse qendra do t'i merë përsipër të gjitha, kisha me quajtur investimet apo furnizimet me materialin e zyrës, tavolina, karika, ato cila do t'na nevojitë neve, ndërsa ne tashmë kemi bërë planifikimin për stafin shëndetësor. Rifunksionalizimi qendrës ambulantore të studentëve si bas drejtorit të qendrës së studentëve të Universitetit të Prishtinës. Fatmir Sfishta është i rëndësisë së veçantë. Për gjithë studentët, jo vetëm studentët banuës, po edhe studentët që frekuentojnë dhe studiojnë në Universitetin e Prishtinës, nevoja ka qenë e madhe. Presioni ka qenë nga ona studentëve të konë spari, unë e kom përcjellë presionin të kuvendi komunal i Prishtinës gjithsesi drejtoria për shëndetësi. Ambulanca në qendrën e studentëve të Universitetit të Prishtinës ka pushuar së funksionuari në vitin 2007.